Mirëmbrëma zonja dhe zotrinj, jemi me argument plus këto në televizionin 21. Sonte, si mysafirtanin, kemi zotrin Zhbogar, përfaqësuesin e posacem të Bashkimit Evropian në Kosovë, me cilin do zhvillojmë bisedën në gjuhën angleze, ndërsa juve do e keni të sinkronizuar. Mr. Zhbogar, welcome. Zhbogar, mirë se erdhët. Faleminderit shumë që faleminderit. Ka ca kohë që ju kemi parë në studiot tona. Definitivisht një prej çështjeve kryesore për cilën janë duke menduar shumica e kosovarëve është migrimi. Kemi parë një ikje të madhe të njerëzve nga vendi dhe kemi një shqetësim për këtë. A duhet të jemi të shqetësuar për këtë dhe çka mund të thoni ju për gjithë këtë fluks të njerëzve? Mendoj se të gjithë duhet të brengosemi, sepse është mjaft keq që të shihen pamjet nga stacioni autobusëve këtu në Prishtinë. Vërtet është gjë e pikëllueshme, sepse kjo flet për mungesën e shpresës, kjo flet për deziluzionimin në njërin anë dhe iluzionin në anën tjetër. Humbja e iluzionit në njërin anë është ata kanë humbur shpresën se do të mund të gjejnë të ardhmen këtu në Kosovë, se mund të gjejnë jetë më të mirë këtu në Kosovë. Prandaj mendoj se ata po e ndjekin një iluzion se mund të gjejnë një jetë më të mirë në Bashkimin Evropian, një jetë më të mirë të paligjshme në Bashkimin Evropian, që gjithsesi është iluzion. Prandaj është keq në të dy anët, se në njërin anë kemi këto tragjedi, secili person në autobus paraqet tragjedi në vetvete, në familjen e tij. Por në anën tjetër ata po shkojnë drejt një tragjedie tjetër, sepse do të kthehen. Shqeqoni, ne nuk u japim azil qytetarëve të Kosovës. Sistemi i azilit në Bashkimin Evropian është i planifikuar për njerëz që vijnë nga zonat të luftës, për njerëzit që vijnë nga vendet ku ata janë të përndjekur dhe ku nuk mund të jetojnë. Kosova, fatmirësisht, nuk ka një situatë të tillë. Nuk është zonë e luftës? Nuk është zonë e luftës, të paktën jo më. Dhe vështirësitë socioekonomike nuk janë arsye për azil. Kështu që pothuaj nuk ka gjasa që njerëzit nga Kosova të mund të fitojnë azilin në Bashkimin Evropian. Prandaj është tragjike, sepse ata po ndjekin disa iluzione, disa shpresa të caktuara për një jetë më të mirë në Bashkimin Evropian, pra ata do të kthehen dhe do të kthehen edhe më të varfër dhe do të vinë në një situatë edhe më të keqe. Ju thatë mungesa e shpresës. A është kjo pyetje përgjigjja që po na jepni ju për arsyeën pse po ikun ata? Për mungesën e shpresës? Po, është një element, kjo përbën një element të madh të arsyet pse po ikun ata. Nuk e dim pse po ikun. Ka disa elemente, por kjo është njëra prej tyre, mungesa e prosperitetit ekonomik, mungesa e armës. Ata nuk po shohin se kanë mundësi që të sigurojnë jetë më të mirë, të ndershme për qytetarët, për njerëzit e tyre në Kosovë. Por ka edhe elemente të tjera. Atyre po duket se është shumë lehtë. Udhëtimi është bërë aq i lehtë. Hip në autobus, vjen deri në Hungari, pastaj në Gjermani. Në fakt kështu edhe po ndodh. Po kjo është një prej arsyeve, sepse tani më nuk është aq e kushtueshme për të shkuar në Evropë siç ka qenë të kaluarën. Çmimet disi kanë rënë dhe njerëzit po besojnë se është shumë e thjeshtë. Një nat rrugtim me autobus, pastaj edhe një nat tjetër dhe pastaj do të arrinte një e ardhme si një kopsht me lule. Kjo është pra një element tjetër. Sigurisht, apo me siguri, ky vakum 6 mujor në Kosovë me institucionet nuk kanë ndihmuar. Mendoni se kjo ka qenë shkëndija, ka qenë diçka që e ka nxitur gjithë këtë pakënaqësi, gjithë këtë mungesë shpresës. Ky vakum 6 mujor. Mendoj se kjo i ka kontribuar. Ju e keni vëzhguar situatën. Po, njerëzit vërejtën se ishte shumë e vështirë për të gjetë një rrugëzgjidhje nga ajo krizë. Në fund Kosova e gjeti atë, por ju deshën 6 muaj dhe me siguri gjatë kësaj periudhe 6 mujore u rrit kjo pakënaqësi. Nuk e di cila ka qenë ajo nxitsi kryesor. Ndoshta fakti pse nuk ka udhëtim pa viza për në Evropë dhe frustrimi me këtë i ka shtuar edhe një element tjetër në këtë pakënaqësi. Kjo ka qenë pyetja ime e radhës në fakt. I mean, what impact
Çfarë ndikimi ka pas dhe ka mos liberalizimi vizave për Kosovën në këtë fluks të migrimit? Or we should say like, no, it should not be blamed like Kosovo, why Kosovo is isolated. Nuk mos duhet të fajsojmë këtë me faktin se Kosova është e izoluar. On one side, yes, Në njërin anë, I see frustration unë that shoh frustrim people of Kosovo are the only people who se njerëzit qytetarët e Kosovës janë të vetmit që kanë nevojë për viza për të udhëtuar në Evropë dhe kjo tashmë këtë jemi duke diskutuar për ca kohë. Janë dhënë premtime jo nga ne, por nga politikanët vendor se kjo do të ndodhë para 2 vitesh, vitin e kaluar dhe ajo nuk ka ndodhur. Ne po besojmë se procesi është duke ecur mbar, kemi qenë të kënaqur me se si po vazhdojnë procedurat, por me kalimin e viteve është kriju një lloj frustrimi me faktin se njerëzit e Kosovës nuk mund të udhëtojnë pa viza. Në anën tjetër, ajo çka po ndodh tani nuk e ndihmon këtë proces. Nuk ndihmon heqjen e vizave për Kosovën në një të ardhmen të afërt. Në udhërrëfyesin që ja kemi paraqitur Kosovës para 2 vitesh, kemi thënë shumë qartë se duam të shohim rënje të konsiderueshme të migrimit ilegal. Dhe në atë kohë, migrimi ilegal ka qenë rreth 20.000 në vit. Dhe tani kemi 10.000 azil kërkues në Hungari vetëm gjatë janarit. Keni bërë ndonjëherë një ndarje se sa njerëz kanë ikur në secilin vend? Apo sipas vendeve? No, jemi duke u përpikur të mbledhim më shumë informata, por jo, sa kemi bërë atë. Për shembull, e dim se në 10 orë nga të gjithë emigrantët e palegjshëm në Evropë, Kosova ka përbërë 40%, pra kosovarët kanë përbërë 40% më shumë se qytetarët e Afganistanit dhe të Sirisë së bashku. Cila shifra e përgjithshme? Nuk e di. Nuk e di. So that was the first alarm. Ky ishte pra alarmi I parë në nëntor, pra gjatë vjeshtës se kemi vrejtë se shifrat po rriten, por në dhjetor ky alarm u bë dhe më I madh sepse shifrat u rriten. Dhe tani mësojmë nga Hungaria se janë 10.000 aplikacione për azil, apo kërkesa për azil vetëm gjatë janarit. Vetëm gjatë janarit, po, vetëm gjatë janarit. Kjo është alarm, kjo është diçka për të brengosur. Veçanërisht për faktin se gjithë njerëz do të kthehen. Ata nuk do të gjejnë jetë më të mirë në Bashkimin Evropian, por ata do të kthehen dhe do të kthehen në një jetë edhe më të vështirë këtu në vendin e tyre. Si e shihni? Cili është mendimi juaj për atë se si po trajtojnë institucionet kosovare, qeveria këtë gjë? Si po I qasën ata kësaj çështje? Ju jeni takuar me ministrin e Brendshëm para 2-3 ditësh. Cila ka qenë përgjigjja e tij? Ju dhe ambasadorët, ju çka keni pyetur zotin Hyseni? We met Minister Hyseni and also ne jemi takuar me ministrin Hyseni dhe dje kryeministri ka ftuar gjithë ministrat dhe ambasadorët që të diskutojnë për këtë. Natyrisht, ata janë të vetëdijshëm për sa I madh është ky problem. Mund të shihni në Facebook, mund të shihni videot, pamjet nga stacioni autobusave dhe shihni lehtë se çka është duke ndodhur. Mendoj se qeveria është e vetëdijshme dhe është duke përgatitur masat për të adresuar këtë çështje. The most important is long-term measures. Natyrisht, gjë e më rëndësishme është masa afatgjate që është zhvillimi ekonomik, ajo s'mund të ndodhë brenda natës. E dini, vendet e bonës e kështu me radhë. Kjo do të marrë më shumë kohë, por është mirë që ata janë fokusuar shumë në këtë. Por ka edhe masa tjera që mund të merren, të cilat ne konsiderojmë se janë të rëndësishme të ndërmerren. E para është që të ketë një fushatë publike ku flitet për këtë çështje, ku u sqarohet njerëzve se ata do të kthehen nëse shkojnë të kërkojnë azil apo nëse shkojnë në mënyrë të palegjshme, ata do të qëndrojnë në BE vetëm përkohësisht, ata do të kthehen. Azil kërkuesit do të kthehen pas pak muajsh. Dhe thjesht kjo nuk është jeta që njerëzit e duan, që të fshihen
tërkohen, që të mos kenë sigurim social, të mos kenë sigurim shëndetësor. Në farë mënyrë pra që të kemi një fushat publike që të sqarohet më shumë njerëzve për këto gjëra. Pastaj, natyrisht, duhet shikuar më kujdes çështjen e organizatorëve të këtyre udhëtimeve, sepse kjo nuk është duke ndodhur në mënyrë spontane. Këto udhëtime me autobus, agjencitë e udhëtimeve, kjo pra është duke u organizuar si nga kjo anë, ashtu edhe nga ana e Serbisë apo në Serbi. Kjo është diçka që duhet të shikohet pak më thellë, ndoshta një bashkëpunim më i ngushtë me Serbinë, e cila është diçka në cilën ne do të mund të ndihmonim, të krijojmë një bashkëpunim policor mes policisë Kosovës, policisë së Serbisë. Natyrisht, Kosova po thotë se kufiri mes Hungarisë dhe Serbisë po duket se është bërë lehtë i kalueshëm, duhet të shikojmë edhe këtë çështje, pra ka shumë elemente, por në fund të fundit ne duhet që në ndonjë mënyrë apo tjetër të krijojmë, të kthejmë shpresën tek njerëzit, se ata mund të shpresojnë për një jetë më të mirë këtu në Kosovë, të kemi ndonjë vizion ekonomik, ndonjë masë e cila do të tregojë se ndoshta në të ardhmen jeta do të jetë më e mirë. Ju thatë vetë, është vështirë që të krijohen vendet punës, se gjërat të ndryshojnë brenda natës. Edhe pse kemi njerëz që kanë pas vende pune dhe janë larguar sepse kanë dashur të emigrojnë. Kemi shumë njerëz që flasin në TV për këto. Por nëse përkthejmë këtë që sapo e thatë ju në gjuhë pak më të thjeshtë, se duhet të kthehet shpresa njerëzve të kemi zhvillim ekonomik, cilat janë plane dhe si duhet ata që janë përgjegjës të trajtojnë këtë çështje. Kur flas me kryeministrin dhe me ministrat, e shoh se ata kanë ide për zhvillimin ekonomik të Kosovës. Ministrat dhe kryeministri janë duke menduar dhe duke hartuar plane se ku duhet të fokusohet Kosova në të ardhmen dhe ku duhet të bëhen investime. Nuk më takon mua të sqaroj publikut, sepse ndoshta ata akoma nuk janë të gatshëm për të sqaruar këtë, por sepse ata janë vetëm që 2 muaj në këto pozita, por shumë kriza e kanë zënë këtë qeveri me njëherë sa po ka marrë detyrën. S'ka pasur 2-3 muaj që të dalë me ndonjë program më të përgatitur. Mendoj se kanë ca ide të cilat do të mund të prodhonin shpresë se gjëra do të ndodhin ndryshe në të ardhmen. Veçanërisht kur është fjala për ekonominë. Dhe e dyta, kur është fjala për sundimin e ligjit, që njerëzit ta kuptojnë që njerëzit të jetojnë në një situatë ku çdo kush do të jetë i barabartë para ligjit, çdo kush do të trajtohet në mënyrë të njëjtë dhe se krimi nuk do të tolerohet as në qeveri as të bëhet nga qeveri. Është duke u thënë që 15 vite se çdo kush do të jetë i barabartë para ligjit, do të luftohet korrupsioni, por shifrat po tregojnë ndryshe. Thonë se jo, se nuk është duke u luftuar korrupsion, nuk është duke u punuar për barazi për gjithë. Kush duhet fajsuar? Qeveria? Në fund është qeveria ajo që fajsohet, sepse ata janë të zgjedhur nga njerëzit që të përkujdesen për interesat e tyre. Pra njerëzit nëse janë të pakënaqur, ata ja adresojnë këtë tek qeveria, sepse në fund është e natyrshme që qeveria të fajsohet, sepse këtë funksion e ka ajo. Prandaj po, mendoj dhe besoj se qeveria është duke reflektuar se cila do të ishte porosia e mirë, e duhur, e cila do të jepte njerëzve një shenjë se kësaj radhe çdo gjë është më serioze për zhvillimin ekonomik, për sundimin e ligjit, për të drejtën në arsim, për një sistem më të mirë shëndetësor. Për këtë kanë nevojë njerëzit, sepse siç thatë ju, për që 15 vite u është thënë se këto janë prioritete. Po, është folë shumë për zero tolerancë ndaj krimit. Po, tani duhet reflektuar se çka duhet të bëjmë në mënyrë që njerëzit ta kuptojnë se tani e kemi seriozisht. Kjo s'më përket mua, por këtë qeveria duhet ta bëjë.
Vetëm qeveria ka ndryshuar, sistemi ka mbetur i njëjtë, prandaj po pyes pse dikush mund të fillojë të besojë në këtë, dikush që ka humbur shpresën. Shiqoni, për shembull, tani kemi shumë vende të lira në institucione të ndryshme, në gjykata, në prokurori, kryeprokurori i shtetit pritet të zgjidhet së shpejti, pastaj zyra auditorit përgjithshme, kështu me radhë. Duke zgjedhur në këto pozita njerëz profesionistë të pavarur dhe të mirë, e jo njerëz there are good people in the parties as well. Nga partit, jo, ka njerëz të mirë edhe në parti, por njerëzit duhet ta shohin që nëse dikush merr një pozitë, nuk është vetëm për shkak se i përket një partie, por sepse është personi i duhur për pozitën e caktuar. Nëse ka njerëz të cilët janë përndjekur për korrupsion, madje edhe dënuar për korrupsion, nëse dikush certain distance from those people. At least duhet të distancohet nga ata njerëz, të paktën nuk do t'i ftojë në seminare për korrupsionin. Ky do të ishte një hap i qelluar. Shiqoni, ka porosi, ka mesazhe nga të cilat njerëz do të mund të lexonin. Okej, kjo është diçka e re. Unë isha duke pasur në mendje pamjen e asaj çka ndodhi para ca ditësh në Prevall, kur zoti Ramadan Muja, i cili është në një rast në gjykatë dhe ai predikonte, ligjeronte për sundimin e ligjit. Sa i po i referoni? Po, nuk kam asgjë kundër ti, por nëse dikush është dënu, dhe nëse dikush është dënuar nga gjykata se ka qenë i përfshirë në korrupsion, si atëherë mund të ligjërojë ai për korrupsionin? Po kjo është ajo, pra ka edhe njerëz të tjerë, ka edhe raste të tjera. Unë shpresoj se partitë udhëheqësit do të distancohen nga këta njerëz. Migrimi krahasuar me liberalizimin, ju folet pak për këtë. Sa mund të shtyjnë ky migrim liberalizimin kur shohim gjithë këto fotografi, pamje në televizion, në Facebook, në internet? Ne vërtet shpresojmë se kjo krizë që kemi dhe është krizë epidemike apo panik, përfshin shumë emocione. Ju pyetet më herët cila ka qenë shkëndija, nxitsi, nuk e dim, por diçka ka nxitur këtë, dhe tani njerëzit po largohen. Dhe natyrisht ata kërkojnë azil dhe po dërgojnë fotografi prapë, thonë, "Ja, shiqoni, nuk është aq keq, jam këtu, po kërkoj punë kështu më." Dhe kjo është nxit. Njerëz thonë, asgjë s'po ndodh ka, hajde të shkojmë edhe ne." Ne shpresojmë se kur njerëzit fillojnë të kthehen, sepse siç kam kuptuar nga vendet anëtare të BE-s, ata do të fillojnë të kthehen në numra të në shifra të mëdha shumë shpejt, ky panik do të ndalojë, ky emocion do të ndalojë. Sepse duhet të tregojmë ulje të këtij niveli të migrimit të paligjshëm, jo rritje. Nuk po themi se duhet të jetë zero migrim nga Kosova, por duhet të shohim një trend që tregon se gjërat janë nën kontroll dhe se shifrat po ulen. Para se të vijmë te ky moment, vitin e kaluar kemi prezantuar raportin e Korrik, ku kemi paraqitur disa rekomandime për Kosoven, kërkonin disa ndryshime të ligjeve, por shumica kishte të bënte me zbatimin e ligjeve. Tani Kosova duhet të na raportojë neve, të thotë se këto gjitha janë bërë, ne pastaj do të dërgojmë një mision vlerësues për të parë se është e vërtet ajo dhe se është bërë ajo. Ky është dashur të jetë misioni i fundit dhe pastaj të pasojë raporti i fundit me rekomandim për shtetet anëtare për të hequr vizat. Por kjo ka qenë para se të fillojë kjo krizë. Prandaj po them, do duhet të shohim, duhet të shohim një rënje të madhe të shifrave, të kthehen në shifra normale të migrimit paligjshëm, 20.000 në vit apo më pak. Per year I'm talking, because that's shifra për vit. Po, në vit ashtu ka qenë. Kur ka qenë 20.000 në vit, pra kemi thënë se shpresojmë ta shohim këtë numër të ulet edhe më tej. Nuk mendoj se kjo krizë është duke ndihmuar.
got në alerted liberalizimin e vizës, sepse with njerëzit në Evropë janë alarmuar with this migration. I know nga that ky people migrim. in Kosovo are looking E di differently. se and njerëzit në many Kosovë are e claiming, shikojnë I heard këtë it also ndryshe. in Unë the kam government dëgju institutions edhe në that, institucionet this is qeveritare because të we have thonë se visas, kjo if we është didn't sepse have nuk visas, kemi, then sepse i kemi migration duhet wouldn't apo ne happen. kemi regjimin e But on vizave, our side, on po të European mos po side, të mos we i look at this kishim kjo migration nuk do të ndodhte, the way por you nga see, ana e Bashkimit this will Evropian ne happen shohim when we get migrimin, visas. themi, shiko, Even more kjo will do të come ndodh to po të European hiqen Union vizat, and edhe më overstay shumë or njerëz ask do for të vinë asylum. në Bashkimin So this is Evropian dhe not do të qëndrojnë më gjatë siç u In the lejohet apo do të situation kërkojnë that azil. European Union members are now, Gjendja, situata në të cilën where, janë vendet anëtare të Bashkimit there Evropian, is ku decreasing tolerance toward migration. ka if një I want to ullje say. të It's quite- tolerancës a lot of ndaj right-wing parties are migrimit, ka gaining in shumë the elections. parti të djathta të cilat po i fitojnë zgjedhjet And you see in dhe Germany these shihni demonstrations në Gjermani këto demonstrata going on. që po So zhvillohen. the mood it's not very Pra, conducive to fryma, really open the atmosfera doors, nuk është and aq e when përshtatshme people see so për much të hapur illegal dyert migration kur njerëzit coming from shohin one një because this is the news shkallë të now tillë të in migrimit të paligjshëm që vjen nga It's një not vend, helping sepse kjo making është the bërë lajm decision to tani give edhe në visas. Evropë. Kjo nuk ndihmon në marrjen e vendimit për heqjen e vizave. So but I think we should continue Kështu që These are mendoj two se processes. We should continue janë dy with the- procese. with these Duhet benchmarks të that we vazhdojmë me proposed, plotësimin e report, këtyre standardeve që i kemi assessment përvëzuar, mission. At the same raportin, time, we hope misionin vlerësues dhe that në there të will be njëjtën some kohë shpresojmë sobering se element do të ketë and një that this një element të station këndelljes episodes will dhe stop. që të ndalohen këto epizode nga stacionet relate to it, autobusëve. it's Ta pretty të difficult. ndërlidhen pak me këtë. When you go to the Është border, I've been there a bukur couple of vështirë times to kur shkon në receive kufi, them kam all qenë night atje at the për të station parë with my colleagues. këtë situatë, edhe në stacionet autobuseve are in kam a qenë me difficult kolegë. position. Policia është në Because no one pozitë can really mjaft të stop vështirë, someone sepse askush nuk from mund ta Kosovo ndaloj to Serbia. dikë nga Kosova që And të even hyjë në the flux Serbi. of buses to Madje transport as people fluksin from e Kosovo to autobusëve Serbia. të transportojnë So how can njerëzit it really nga handle it? Kosova në There was Serbi. some even Si mund të hearsay trajtohet saying kjo? Kam the dëgjuar ca government fashe should theme breach ku thuhet se its, qeveria accord duhet it had in Brussels të for the freedom of prish movement, marrëveshjen që ka arrit në Bruksel or close even për its border. liritë e lëvizjes, That madje is edhe të our mbyll solution. kufit e vet. No, I don't think Është kjo zgjidhja? I think that Jo, would be very nuk mendoj se dangerous. kjo është zgjidhja. Mendoj se kjo do të ishte shumë e Of course, we are rrezikshme. saying that probably Natyrisht, maybe ne the government, themi the Kosovo could control a little se bit ndoshta Kosova do të mund të situation at the crossing kontrollonte points, pak situatën but not to the pikë kalimet point kufitare, por that jo they would deri në prevent atë mas people- që do të ndalonte njerëz të forbid kalojnë. people to Të leave or ndalonte to njerëzve close të the largohen, border. I thjesht think ta mbyll that's- kufirin. have to Mendoj be very se careful duhet jemi të because there are some kujdesshëm human me rights, këtë, sepse kjo ka të bëjë edhe me that të need to be drejtat e respected. njeriut, There të is cilat duhet të agreement, respektohen. that was Është approved and marrëveshja needs to be e cila respected. është So miratuar we dhe ajo definitely duhet të would not respektohet. preach Ne for definitivisht ne closure nuk of do the të border. jemi But në maybe favor të some mbylljes së other measures kufirit, that could control, madje which I think they are already as starting doing. po ka dhe masa control the tjera të buses, cilat mund të how they function and whether everything is ndërmerren okay with kontrollimi that one. autobusëve si funksionojnë, a kanë çdo gjë në rregull ata kështu me radhë. We're Këto not po, por jo, proposing or ne nuk supporting propozojmë closure apo nuk e of the mbështetim border. mbylljen e kufirit. Through, I think it's cooperation with Serbia is needed. Mendoj Police se cooperation with Serbia is duhet needed, and Kosovo is bashkëpunimi ready for i that Kosovës me cooperation, Serbinë, i but we need policisë to Kosovës me somehow ato të establish the Serbisë. links, Kosova establish është e the gatshme, links, por duhet të since krijojmë that ato cooperation lidhje. is not, Me yet, ky bashkëpunim direct, but akoma nuk është probably we i need to drejt për help drejt, to establish por that. ne But this duhet is të ndihmojmë needed. që të We are krijohet saying ky that Kosovo bashkëpunim, should por kjo është e establish nevojshme ne cooperation with all themi se Kosova duhet të destiny countries ketë një as well, bashkëpunim të from tillë me të Hungary, where gjitha minister was there vendet, already, madje edhe to Hungarinë, Germany, ministri to ka Sweden, qenë atje tashme, Austria, pastaj me wherever Gjermaninë, people are Suedinë, going. I Austrinë, think ku do të qenë duke shkuar direct njerëzit. cooperation Mendoj se with është the shumë country. mirë që Kosova të ketë One- bashkëpunim të drejtë për drejtë me këto vende. One issue that the viewers will definitely Një want çështje to know që here, shikuesit when tanë will duan the ta people dinë be repatriated? është kur The do ones të that have riaktëdhesohen njerëzit, Is këta there që any kanë month? emigruar, Some are ka saying that ndonjë during the winter muaj no one will bring që back të the caktuar, immigrants. dikush thot Some sa are askush do saying t'i that, kthej we saw even some emigrantët. returning with airports Ne from Hungary kemi parë edhe through disa via kthime nga Istanbul Hungaria and to përmes Pristina. Istanbulit But if you are pastaj në talking about Prishtinë, 20,000 por nëse people, flasim për that's gonna be a 20,000 lot of njerëz e më airplanes, shumë, kjo because do të via kërkoj land you shumë cannot come back aeroplan, through Serbia. sepse ata they will nuk need do a të mund të passport kthehen back to përmes Serbia Serbisë, from- sepse from duhet të be it kenë Hungary, be it pasaportën, Croatia, whatever they want to return them back qoftë të from kthehen Serbia. përmes Serbisë Is apo there any përmes day Kroacisë. A ka ndonjë when or datë month apo muaj when they are se expected to kur be returned? pritet
shtatet që ata të kthehen. Mendoj se kjo varet nga secili vend veç e veç.
ku njerëzit janë duke kërkuar azil, pra vendet ku njerëzit janë duke kërkuar azil. Mendoj se Austria dhe Zvicra kanë shkurtuar në mënyrë dramatike procedurën dhe tani vendosin menjëherë për azil kërkuesit dhe i kthejnë menjëherë sapo të merret vendimi se kërkesa për azil refuzohet dikujt, ata kthehen menjëherë. Hungaria, siç duket, dhe Gjermania kanë procedura pak më të gjata, kërkohen disa muaj për të përfunduar procedura. Dhe sa kam kuptuar, edhe Gjermania është duke menduar se si të shkurtoj këtë periudhë kohore. Ne, si Bashkim Evropian, si Komision Evropian, jemi duke inkurajuar vendet që së pari të përshpejtojnë procedurat dhe së dyti të zvoglojnë mbështetjen për krahjen financiare e cila u jepet azil kërkuesve. Ne nuk duam që njerëzit të kërkojnë azil vetëm që të përfitojnë nga ajo mbështetja financiare 6 mujore që marrin nga vendi ku ata kërkojnë azil, vendi Nikoqir. Me 18 shkurt, Komisioni do të paraqesë një raport për çështjen e vizave për tërë rajonin e Ballkanit dhe ne do të adresojmë edhe këtë problemin e migrimit të paligjshëm apo ilegal dhe do japim rekomandime si për vendet anëtare të BE-s ashtu edhe vendet të rajonit. Vetë vendet anëtare duke parë këtë fluks të migrantëve, po mendojnë se si të shkurtojnë procedurat. Njerëzit do të kthehen sapo të përfundojnë këto procedura dhe unë kam kuptuar se do të kthehen gjithnjë më shumë njerëz, ambasadori gjerman ka thënë kështu, javën tjetër do të kthehen ca njerëz, gjithnjë më shumë do të kthehen. Ju përmendet datën 18, por para kësaj kemi datën 9, kur kemi takimin e 2 kryeministrave, po e ndryshojmë, po e ndrojmë pak temën. Ka problem tani në qeveri, sepse ju keni është larguar Ministri Ablanović, kemi listën srpska apo listën serbe e cila akoma është duke menduar sa të jetë pjesë e institucione apo jo, thanë se do të flasin me kryeministrin e Serbisë Vučić. Cili është mendimi juaj për gjithë këtë? Ju kujtohet rasti Ablanović? Çka ka thënë? Po, si s'm kujtohet. Të gjithë e kujtojmë këtë, ka qenë pak këndshme, por ndodhi dhe pas një muaj e gjysmë pam largimin e tij. A ekziston rreziku se qeveria nuk është më stabile apo që qeveria mos jetë stabile, duke pasur parasysh gjithë këto çështje të migrimit, mos liberalizimit të vizave? Është sigurt, më duhet të them se kryeministri Mustafa nuk ka një jetë të lehtë si kryeministër. Nga dita e parë nuk e ka pasur të tillë. Nuk është e lehtë. Kushdo që do të ishte në pozitën e tij, tani do të kishte të njëjtat probleme. I think we'll slowly come out of these problems. Por ngadalë do të dalim, do t'i tejkalojmë këto probleme. Sepse në njërën anë ai ka opozitën e cila është veçanërisht e brengosur për shkak diskutimeve që kanë pasur 6 muajt e kaluar. Në anën tjetër natyrisht shohim se nuk e ka të lehtë as brenda partisë së tij dhe tani kemi problemin me listën serbe. Prandaj po përpiqem që të kuptoj se në çfarë pozite të vështirë është ai. Unë besoj, në fakt shpresoj, se lista serbe do të mbetet në qeveri dhe institucione, por nuk besoni, ju thatë në fillim, besoj, pastaj thatë shpresoj. Ja, nuk është lehtë për të thënë besoj, më mirë është të thuat shpresoj, sepse ata do të marrin vendimin, unë nuk mund të parajgjykoj se si do të marrin atë vendim, por shpresoj që do të mbesin në qeveri. Pse? Sepse për Kosovën, po ashtu edhe për serbët është më mirë nëse lista serbe vazhdon të jetë në qeveri. Ajo përfaqëson një shumicë të madhe serbe në Kosovë, pra është një lloj përfaqësimi i madh dhe i vërtetë i serbëve të Kosovës. Dhe ka shumë sfida para tyre, ky normalizimi i marrëdhënieve mes shqiptarëve dhe serbëve në Kosovë, mes Kosovës dhe Veriut. Marrëdhëniet janë duke u normalizuar që sa kohë. Po, por ka probleme, për shembull kemi Trepçen, e cila duhet të zgjidhet, pastaj privatizimet e tjera në veri, komunat, gjitha këto janë çështje të brendshme.
as of the government, they're all internal issues. Sipas qeverisë të janë çështje të brendshme. Po, prandaj po them është më rëndësi që lista serbe të mbetet në qeveri. Është shumë më rëndësi sepse ka shumë sfida përpara. Çështja e asociacionit të komunave apo bashkësisë. Mendoj se për çdo kënd do të ishte më mirë nëse ata do të ishin në qeveri. Do të jetë shumë më lehtë për diskutuar nëse ata janë brenda qeverisë dhe brenda institucioneve. Prandaj unë shpresoj që ata do ta shohin kështu, sepse besoj se është në interesin e ndërsjell. Kjo përbërje e qeverisë. And what if by reconsidering their position? Çka nëse kur e shqyrtojnë pozitën e tyre ata largohen nga koalicioni? There have been saying that Mr. Nenad Rashic can he Është thënë se zoti Nenad Rashic ndoshta mundet si deputet të zëvendësoj 9 deputet e tjerë me kushtetut duhet të jenë serbët pjesë e qeverisë. Po, duhet të jenë serbët pjesë e qeverisë, dhe natyrisht kjo që përmendet mund të jetë një opsion. LDK dhe PDK kanë shumicën edhe vetëm pa askënd pra në kuvend, pra teorikisht mendoj se është e mundshme që të kemi një qeveri alternativë, por nuk është në interes as të Kosovës as të serbëve. Pra ju po thoni se edhe lista serbe ka interesin e saj më shumë të mbetet në qeveri se të largohet. Po, besoj kështu. Ata janë duke reflektuar, duke menduar dhe u përket atyre që të mendojnë. Nuk dua t'u imponojnë ndonjë qëndrim, por kur të mendojnë për këtë, kur të reflektojnë për këtë, shpresoj se do ta se ka shumë çështje, shumë probleme sa që është mirë që ata të jenë pjesë e zgjidhjes. Asociacioni i komunave, funksionimi i komunave në veri, Trepqa e kështu me radhë. Dhe natyrisht është po ashtu në interes të Kosovës që të kenë listën serbe, cila përfaqëson një numër të madh të serbëve, gjithsesi shumicën e serbëve që ata të kenë pjesë të qeverisë. Prandaj po them, shpresoj se në fund të themi javën tjetër do të kthehen. Ndoshta mund të zhvillojë një diskutim të hapur me kryeministrin se si do të funksionojnë si koalicion të ardhmen, por shpresoj se ata do të kthehen në qeveri. Jo të kthehen, sepse nuk janë larguar, por shpresoj se do të mbesin në qeveri. Çka mendoni për deklaratën e ministrit Jablanović? Oh, do I have to? No, not really. I really mean it. It's difficult from a point of view of kam dëshirë të kem mendimin tuaj të dikuj që ka parë luftën, që ka përjetuar luftën. Është vështirë të kuptoj se si një ministër më të thotë ashtu, nuk di çka ka ndodhur vërtet. Të thotë nuk e di se çka ka ndodhur këtu. Dhe prapë të jetë ministër. It's like playing two times. It's like kjo është sikur disa kanë kuptuar si një ofendim të dyfisht. Unë nuk mendoj se ai ka pasur për qëllim të ofendoj dikë, të fyej dikë. Nuk duhet flas në emër të tij, por siç e kam parë unë këtë, unë mendoj se ai është i papërvojë. Ai nuk ka qenë asnjëherë më përpara në pozitë ekzekutive. Dhe nuk ka pasur përvojë as me mediat. Jam më së sigurt se nuk ka pasur për qëllim të fyej ndokën, aq më pak nënat e Gjakovës. Ai është përpjekur të korrigjojë këtë, sepse kuptoi se ka pasur reagime, por kur u përpjek të korrigjoj deklaratën e tij e përkeqësoi punën edhe më shumë. Por në anën tjetër, po ashtu, mendoj se reagimet ndaj kësaj deklarate është vështirë për të kuptuar. Pse një reagim aq i madh? Natyrisht, mund të dikush të reagohet ndaj deklaratës. Kam qenë në Gjakovë, kam dëgjuar ato rrëfime të tyre, jam takuar me grupin e nënave dhe grave gjakovare, por vërtet është shumë e rëndë dhe tragjike kur dëgjoni çau ka ndodhur aty, janë të tmerrit ti dëgjosh. Unë e kuptoj se ato janë shumë të ndjeshme ndaj çdo fjale që dëgjojnë, veçanërisht nga një zyrtar serb, veçanërisht nëse ai është pjesë e qeverisë. Por me siguri në të njëjtën kohë mendoj se tërë ky epizod me Jablanovićin është bërë më i madh se sa që ka qenë deklarata e tij.
in his statement, in him, not sepse only him, but I në think deklaratën e they tij saw- dhe në të they saw beyond that. I think they saw somebody. çdo reagim ka Finally, parë they diçka found për somebody te that they can ti, be për te angry at for what kësaj. happened during the war. Përfundimisht duket se kanë gjetë By diçka Serbs to që them. do ta So I fajsojnë think për atë që u ka that ndodhur came atyre out, this gjatë frustration luftës nga That serbët. these crimes are not being investigated yet. That this Ngriti këtë bodies çështjen of se their, këto krime nuk janë family hetuar members sa were not duhet, returned yet, they don't know where akoma they nuk are. janë kthyer personat e And that this is zhdukur, going familjet on nuk for e dinë 15 ku i years. kanë I think ata all dhe this kjo është duke ndodhur për frustration came out 15 vite, pra after gjithë this ky frustrim statement. doli në sipërfaqe pas kësaj deklarate. Or somehow triggered the Disi thjesht deklarata e nxiti këtë reagim që shkoi përtej kësaj deklarate. That's how I see. Kështu e shoh unë Were këtë. the protests Nga aimed against the pikpamja Serbs? juaj, a kanë From your qenë point of view? protestat Because kundër we serbëve? heard you Ne had Belgrade ju saying kemi that the dëgjuar protests that were happening in Pristina Beogradi on the 24th, vazhdimisht 27th, thoshte were all se against the protestat Serbs që kanë and ndodhur në happening Prishtinë në opposed 24 dhe the 27 reconciliation between the two nations in Kosovo. janar kanë qenë kundër serbëve në Kosovë. A kanë qenë të tilla? A mendoni edhe ju kështu? Ashtu? Ka pasur shumë elemente në ato proteste, ka pasur shumë grupe në ato protesta. You have mothers who came to Ka protest. pas nëna që kanë dalë për të protestuar, ka pasur njerëz nga Trepça, punëtorë të Trepçës, Two opposition partitë parties opozitare, who- po ka pasur edhe nga partitë opozitare. two opposition parties. You had probably some students who were angry. Ka pasur studentë you had që po ashtu teacher who janë didn't get the salaries të raised. I mean, hidhëruar, you ka have pasur all kind mësimdhënës of të cilëve nuk people janë who rritur are rrogat, unhappy ka with the pasur situation lloje të ndryshme të njerëzve që and nuk janë të came out. kënaqur I me don't këtë think was- situatë të I cilët don't kanë think dalë as në such protesta. the demonstrations Dhe were si e against tillë Serbs. nuk mendoj se demonstrata This ka was qenë one kundër element, the statement, serbëve. but I Ky don't ka think qenë the një element pra demonstrations were not deklarata, anti-Serb. por But of nuk do course, të thoja se demonstratët given kanë the qenë history anti-serbe, in por Kosovo, duke the pasur very parasysh të difficult kaluarën history and apo everything historinë në also what Kosovë, happened historinë after shumë the të war, vështirë dhe ato gjëra që kanë ndodhur pas luftës, It is a danger that such ekziston emotions rreziku at the që end can also emocione të against tilla në Serbs fund të kthehen or po ashtu kundër Orthodox serbëve Church. apo I know kundër that kishës ortodokse the serbe. Orthodox Church was very concerned. Unë e di What se might this lead kisha to? ortodokse serbe ka qenë Even shumë e though brengosur se in the first instance was ku not do të çojë about kjo, edhe pse në fillim Serbs, I nuk think ka it's more qenë, about the whole nuk ka situation pasur in kjo të Kosovo. bëj me serbet, por ka qenë për gjendjen e përgjithshme në But I think Kosovë. I saw concern among Por kam Serbs parë and shqetësime Orthodox Church tek serbët that it dhe can- tek kisha something- ortodokse serbe se something can trigger diçka and the mund të whole thing nxjisë can turn against them. dhe çdo gjë mund të You become kthehet victim kundër for all tysh, your troubles and then sepse you go against it. gjen Because një the viktim frustrations are për të still gjitha telashet very dhe deep. pastaj drejtohesh kundër tij. Gjërat kanë qenë shumë të thella. Mendoni çka po thoni ju është se kisha serbe është duke pasur frikë për një përsëritje They të didn't see them yet, but, trazirave të that's marsit in the viti back. Once it 2004 happens kështu më. once, Nuk e that's kanë parë always in the kështu, back of their mind por sa po të that ndodhë they diçka e see tillë, kjo këtë e kanë në mendje kur shohin ndonjë demonstratë të tillë kundër një ministri serb, ata gjithmonë janë të brengosur. That it might go the wrong Gjithmonë way. pra brengosën se gjërat mund të shkojnë në drejtimin e gabuar. Tani do të flasim për takimin e 9 shkurtit. Çka pritet nga të dyja palët, nga Prishtina dhe nga Beogradi? Të dy takimin e dy It's first kryeministrave. for everybody. Është hera e parë për secilin, edhe për I përfaqësuesen e mentioned BE-s. her pra. because Po e it is përmend important. përfaqësuesen e BE-s because this is new se është më high rëndësi representative. se ajo është një përfaqësuese e lartë e re And there are all kind of new crises in the dhe world that në she's botë focusing ka on, shumë from kriza të Ukraine reja në to cilat ajo është e Syria. fokusuar nga Ukraina and to deri others. në Siri dhe në vende tjera, So it's first for her as well. kështu and që it's është hera e quite parë edhe për important të how this, që me dialogue pjesë on në këtë Monday will prandaj go. është shumë më rëndësi se si do të shkojë ky dialog të hënën. But the tension is still pretty high. Por tensioni akoma është shumë i lartë mes That are Prishtinës dhe high. Beogradit. Yes, Janë të larta? yes. Tensioni është i But lartë? Po. I think Po. what they plan to do is to Mendoj se take çka stock po planifikojnë që të bëjnë është që you know, të what happened. vlerësojnë They did it 10 gjithë months ato or gjëra something, so që they have to take janë stock zhvilluar, nuk janë takuar për where 10 muaj it apo më stopped shumë, last year, duhet të vlerësojnë what's se still on the ku janë table. ndërprerë gjërat i vitin e kaluar and dhe then çka they will është have an në open tryezë për të discussion, punu. what are the Pastaj issues do të keni një ahead, diskutim të what hapur are the- se cilat janë what are the çështjet issues that the two sides want para to tyre, discuss cilat janë in the çështjet që dy future. palët duan të diskutojnë në të ardhmen. I think that's the purpose of the meeting. Mendoj We se know ky that është the qëllimi judiciary i is on the takimit. E table. dim se çështja e As a gjyqësurit është si remainder temë from për Miss bisedë, Ashton. ka We mbetur remember nga from zonja the Ashton. dialogues that she had
kujtohet nga dialogjet që ajo ka pasur, i fundit ka qenë ai ku ajo ka thënë se gjitha elementet janë tavolinë të bisedimeve dhe shpresim se do të vinë të nënshkruajnë një përfundim, por me ka pas zhvillime të ndryshme me qeverit, nuk ka pasur rast që kjo të bëhet, por kjo është një prej çështjeve, ka dhe çështje tjera që mbesin nga marrëveshja, të cilat duhet të implementohen. Pastaj do të shkëmbejnë mendime edhe për çështje të reja, tema të reja për të cilat duan të diskutojnë. Ne nuk propozojmë asnjë temë. Ne jemi gjithmonë aty, i dëgjojmë të dyja palët dhe çka do që ato pajtohen të diskutojnë, atë e diskutojnë. A do t'jetë trepça në agjendë? Kur ka filluar hera parë në Mars, është përmendur pra trepça, është përmendur Gazivoda. Gazivoda tashmë është diskutu, ka ca kohë që është diskutu. Mendoj se janë akoma larg nga zgjidhja. Saj përket trepçës është diskutuar akoma, jo s'ka qenë në agjendë. Duhet të shohim, varet nga dy udhëheqësit sa pajtohen të diskutojnë për këtë çështje në dialog. A mund të detyrohen? Ne kur se kemi detyru askën të diskutoj asnjë çështje. Jo, po flas në mënyrë diplomatike, ju se detyroni askën të flas për ndonjë çështje. Por është diçka për cilën të dyja palët theksojnë se është e tyre. Kosova thotë se është e saj dhe është sepse është në tyre saj, ndërsa serbët thonë se është çështja e kreditorëve kështu me radhë. Mendoj se do t'i dëgjojmë të dyja palët të hënën dhe do të shohim se ku do të shkojmë nga aty. Nuk mendoj se ka pasur ndonjë çështje në të cilën e kemi bërë trysni gjatë dialogut. Ndoshta kemi bërë pak trysni për gjykatën, e cila nuk është dialog, por për çështjen e dialogut nuk më kujtohet se ne kemi ngritur ndonjë çështje dhe kemi detyruar njërin apo tjetrën palë që të bisedoj për të. Kur nuk mund të arrihet ndonjë marrëveshje nëse e detyron ndonjërin palë. Të dyja palët duhet të jenë ose të kënaqura ose të pakënaqura në mënyrë të njëjtë, në mënyrë që një marrëveshje të zbatohet. Nëse detyrojnë njërin palë pajtohet me diçka për çka nuk ndihet mirë, herë ta vonë ajo do të bëjë çdo gjë për të pamundsuar zbatimin e asaj që arrihet. Kështu funksionon dialogu, edhe kësaj here besoj se zonja Mogherini do t'i dëgjoj palët, pastaj nga ajo që do dëgjojmë do të shohim se cilat do të jenë hapat e radhës. Përmendet gjykatën speciale. Herën e kaluar kur jemi takuar në këtë studio, kemi folur shumë për këtë dhe prap kjo çështje ka mbetur në ajër. Po, akoma është në ajër, akoma s'është vendosur asgjë për të. Vendimi në fakt është marrë vitin e kaluar. Në Kosovë nuk ka pasur institucione për pothuaj gjysmë viti. Siç e dim, ekziston nevoja apo është e nevojshme të përgatitet një dokument ligjor. Ne u kemi thënë kosovarëve se jemi të gatshëm të ndihmojmë në përgatitjen e këtyre dokumenteve. Për ne kjo është prioritet, ne besojmë se edhe për Kosovën kjo është prioritet, në mënyrë që të veprojmë në bazë të asaj që është vendosur në kuvend vitin e kaluar. Kjo është thjesht zbatim i vendimit të kuvendit. Vendimi kryesor më i rëndësishëm është ndërmarrë. Tani thjesht duhet ta zbatojmë atë në praktikë. Kjo nënkupton ligjin për të hartojmë ligjin për krijimin e kësaj gjykate speciale, pastaj të bëhen edhe disa ndryshime kushtetuese, të cilat do të mundsojnë funksionimin e kësaj gjykate. Kjo tani është një punë që na pret dhe besoj se në një të ardhmen të afërt, a ka ndonjë afat kohor për këtë? Jo, nuk kemi afate kohore, por shpresojmë se kjo do të bëhet shpejt, sepse kemi humbur 6 muaj dhe nuk mund të ecim përpara me hetimet dhe akuzat derisa të kemi gjykatët. Dhe gjykata nuk mund të krijohet derisa të kemi bazën për krijimin e gjykatës. Kjo është ajo çka na duhet tani në kuadër të kornizës ligjore të Kosovës dhe natyrisht marrëveshja me Holandën, se
ku do të vendoset kjo gjykatë. Ne do donim që të punohet në këtë. Tani është koha që të ecim përpara, të vazhdojmë të punojmë këtë dhe shohim se Kosova është duke konsideruar këtë si prioritet. Dhe se do të punoj në këtë. A do të jetë gjykatë speciale e BE-s apo gjykatë speciale e Kosovës? Kjo është gjykatë speciale e Kosovës. Është gjykatë e Kosovës, e cila do të ketë një dhomë të saj edhe në një vend të huaj. Aty do të ketë staf ndërkombëtar, shumica e tyre, nëse jo krejt gjykata, apo jo, a kam të drejtë? Po, ke të drejtë. Ndërsa kjo është bërë qartë vitin e kaluar. Ne kemi thënë vitin e kaluar se duhet të jetë gjykatë kredibile për hir të Kosovës. Dëmon se gjykatë e Kosovës nuk janë, apo gjyqtarët e Kosovës nuk janë, kjo nënkupton se gjyqtarët kosovar nuk janë sa duhet kredibil apo të besueshëm, me qas njës po punon atje. Jo, gjyqtarët e Kosovës mund të jenë shumë të besueshëm, shumë kredibil, por në këtë temë, në këtë çështje, duke pasur parasysh vëmendjen që i kushtohet kësaj edhe jashtë Kosovës, është mirë për Kosovën që gjyqtarët e huaj të vendosin për këtë çështje. Jo pse nuk u besojnë gjyqtarëve të Kosovës, por për arsye të perceptimit, sepse duam që çdo kush të pranojë vendimet e kësaj gjykate, është më mirë që të kemi gjyqtar ndërkombëtar dhe prokuror ndërkombëtar. Mendoj se për këtë jemi pajtuar vitin e kaluar, është në shkëmbimin e letrave dhe tani thjesht duhet vetëm të zbatojmë ato që mendoj se nga ana jone është bërë një punë e madhe përgatitore. Si për shembull, është kriju një ekip përgatitor të mendojnë pra për përgatitjen e gjykatës, përgatitjen e strukturës së gjykatës. Dini, ka shumë detaje të cilat duhet të kryhen, që janë shumë të ndërlikuara, kështu që ne kemi një ekip që është duke punuar në këtë. A keni filluar të hapni vende të lira, konkurse? Kemi fol edhe herën e kaluar për këtë, askush nuk ka shumë detaje për këtë. Nuk e di sa njerëz do të punojnë në këtë gjykatë, ne kemi një ekip të vogël të ekipit përgatitorit, i cili është duke u përgatitur për gjykatën, sepse akoma ka mbetur të shohim themelimin e gjykatës e pastaj do të fillojmë. Tashmë është një pasqyrë e qartë se si do duket kjo gjykatë, por nuk do të bëjmë këtë publike akoma. Nuk e kemi diskutuar akoma këtë me Kosovën, sepse kjo është diçka që duhet ta bëjmë së bashku. Some have expressed hope this court will deal also with the post-1999 politically motivated assassination. Pra kjo është gjykatë ndoshta do të merret edhe me rastet apo vrasjet që ka ndodhur në periudhën pas vitit 1999. Kem pasur para ca javësh një protestë për këtë, ku njerëzit shpresonin se gjykata do të merret edhe me këto vrasje të pas luftës. Po, e kam parë atë protestë nga LDK-ja, deputete kështu me radhë. Po, i kam parë. Kjo i takon gjykatës, hetimet janë duke vazhduar, siç e dini, prokurori vitin e kaluar ka bërë një deklarim publik para se të largohet, por ai ka bërë një përmbledhje se çka do të bëjë gjykata, por s'është futur në hollësi dhe nuk ka paraqitur as akuzë, sepse nuk ka gjykatë. Që unë të spekuloj se çka do të ndodhë dhe a përfshihet kjo apo jo, mendoj se do të ishte ndërhyrje në hetimet që janë duke u zhvilluar. Do duhet të presim kur të bëhen akuzat publike, pastaj do të shohim fush veprimin e kësaj gjykate. Apo fush veprimin apo çfarë përfshin akuzat. Ju e thatë disa herë akuzat në shumës, jo akuzën. Po, mendoj se prokurori më parshëm para se të largohej fliste për akuzat. Por nuk kisha vu bast në këtë se a do t'jetë një akuzë apo do t'jenë ma shumë akuzë apo do t'jetë një akuzë me shumë nën akuza. Kjo nuk nuk kupton asgjë. The situation might change, deteriorate.
Ka një frikë se me këtë gjykatë speciale situata mund të ndryshojë, të përkeqësohet, nëse jo në aspektin politik, ndoshta në atë të sigurisë. Sepse kjo mund të përfshi zyrtar të lartë të UÇK-s, ku vendi vitin e kaluar vendosi që të themeloj këtë gjykatë, shpresoj se kuvendi do të votoj për të ndryshuar kushtetutën dhe për të miratuar legjislacionin dhe pastaj çka do të bëhet, duhet të respektojmë ligjin dhe duhet thjesht të punojmë në bazë të asaj. Unë mendoj se shoqëria kosovare është sa duhet e pjekur për të pranuar akuzën që mund ta bëjë prokurori, prapë kjo do të jetë procedurë gjyqësore. Ata që do të sillen para gjykatës do kenë të drejtë që të mbrohen dhe duhet të shohim në fund se çka do të vendosë gjykata. Çdo kush do të vazhdojë të konsiderohet i pafajshëm derisa gjykata të dëshmojë të kundërtën. Shpresoj se edhe reagimet do të jenë në këtë vit. Nuk është hera e parë që një zyrtar i UÇK-s do të paraqitet në gjykatë. Jo, kemi parë rastin e Haradinajt, ai 2 herë është dërguar në Hagë dhe pastaj është liruar. Kështu që nëse dikush mund të demonstroj, të provoj se është i pafajshëm, normal. Prandaj po themi, çdo kush është i pafajshëm derisa të dëshmohet se është fajtor. Shpresoj se edhe reagimet edhe kësaj radhe do të jenë të njëjta. Të themi edhe diçka para se të mbyllim bisedën. Çka mendoni ju për çështjen e korrupsionit, skandalin, do të thoja, brenda EULEX-it, keni Maria Bamjen, zotin Flori që foli me gazetare të tjerë që kanë bërë deklarata, kolegët tanë nga gazetat që kanë punuar në këtë, zoti Vebi Kajtazi është thirrur në telefon, është kërcënu, është shantazhu. Ne kemi supozime për korrupsion, jo akuza. Edini, EULEX-i është një institucion i cili nuk shihet nga këto pretendime, këto supozime. Nëse ka supozime të tilla, ato duhet hetuar dhe ato duhet të ndiqen penalisht. Nëse ka diçka në to, ne nuk kemi asnjë interesim për të fshehur ndonjë gjë, prandaj përfaqësuesja e lartë ka emëruar një hetues të veçantë special, zotin Zhbogar, i cili ka qenë këtu disa herë dhe është duke përgatitur një raport për përfaqësuesen e lartë dhe për Parlamentin Evropian, i cili është duke shfaqur interesim tepër të madh për këtë çështje dhe duhet të presim deri në mars kur ai do të bëj publik, do të paraqes këtë raport. Është gjë e vështirë, është më mirë të mos themi asgjë tani deri sa të shohim atë raport. Kjo është si gazetar. Po, natyrisht, mund të ndodhë një gjë e tillë. Ne nuk mund të themi se ne jemi mbi njeri, apo mbi njerëz, super njerëz dhe nuk mund të na ndodhë kjo gjë. Por këto supozime kanë bëjnë me raste të mëdha, që s'mund të thënë të mëdha të vogla të në raste, por ka supozime ku zyrtarët e lartë politik janë të përfshirë në rastet të cilat janë trajtuar nga këta persona të përmendur. Po përpiqem të them, është e mundur të ketë ndodhur kjo, askush s'është i përkryer, por ajo që është më rëndësi është se ekziston një instrument që mund ta verifikoj këtë në mënyrë të pavarur dhe këtë jemi duke e bërë. Nuk po përpiqemi të fshehim asgjë, kemi një hetues të pavarur i cili do të dalë në fund me një raport. Nëse gjithta këto, nëse këto do të dëshmohet se janë të vërteta, atëherë mendoj se të gjithë duhet të jemi vërtet të ndihemi keq. Në radhë të parë prokurorët që kanë qenë të përfshirë në këtë, por kjo do të jetë një ditë mjaft e keqe rënd për EULEX-in nëse do të ndodhte kjo. Nëse kjo nuk është e vërtetë, atëherë mendoj se do të jetë një lloj lehtësimi për të gjithë.
the important is that we have a person we can trust. Është me rëndësi se kemi një person të cilit mund t'i besojmë se do të jap një qëndrim krejtësisht të pavarur, një vlerësim krejtësisht pavarur. Është me rëndësi që të kemi diçka të tillë në sistem, EULEX-i, gjithsesi Bashkimi Evropian e ka këtë në sistem. Para se të mbyllim, si gazetar, kur ke ndonjë pretendim, supozim apo akuzë, nëse dëgjoj diçka për një person X apo Y apo dikë tjetër, definitivisht do të flas me të tretë. Por në këtë rast zoti Zhake ka qenë këtu 3-4 herë, nuk jam i sigurt sa herë ka qenë. Por asnjëherë s'ka folur me gazetarin që e ka zbulu këtë, dhe kjo më duket e çuditshme. Po flas si gazetar. Edhe unë kam bërë gazetari hulumtuese, por këtë rast nuk mund ta kuptoj. E dini, ne gazetarët jemi komuniteti i vogël, të gjithë e njohim njëri tjetrin dhe dimë se çka ka ndodhur. Sepse kur merresh me një çështje të tillë të madhe, kemi reagimin e Asociacionit Ndërkombëtar të Gazetarëve, pse ai është shantazhuar, pse është kërcënuar, pse është thirrur në telefon kështu më. Thjesht nuk e kuptojmë si një hetues i tillë i pavarur as çka ka menduar të flas me këtë gazetar i cili ka zbuluar gjithë këto gjëra. Nuk e di pse ai nuk ka hetuar nga ku ka rrjedhur lajmi, por çështjen. Por gazetari është shantazhuar, është kërcënuar si individ, lidhur me rastin e publikimeve. Nuk e di se sa është shantazhuar, EULEX-i është përpjekur që ta bindë atë se nuk është mirë që ta publikoj këtë, nuk mendoj se është shantazhuar apo kërcënuar, por hetimi ka të bëjë me supozimet për korrupsion. Ngjarja ka rrjedhur, I don't know. Maybe Jacquet thought that he will not nuk e di nga kush, ndoshta Jacquet nuk ka menduar se është e nevojshme. Ato që i ka gazetari, informatat që ka gazetari janë në EULEX. Duhet ta pyesni Jacquetin. Ai do të na thotë. Faleminderit shumë zoti Zhbogar që ishit mysafiri ynë sot. Është kënaqësi t'ju kemi në studion tonë, të marrim informata nga dora e parë nga përfaqësuesi special i BE-s në Kosovë. Ishte kënaqësi që ju patëm këtu. Shpresoj se do të shohim sërish, të shohim se çka do ndodh. Të nderuar zonja zotëri, ishte zoti Zhbogar, përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian në Kosovë, me cilin diskutuam gjatë kësaj kohe për migrimin, për gjykatën speciale dhe për çështje tjera që lidhen me vendin. Falenderoj shumë për vëmendjen tuaj dhe shihemi sërish. Natë të mirë.